Toka, një planet blu me më shumë se 1 milion lloje krijesash që jetojnë rreth e rrotull saj. Toka, gjithsesi tani më shumë se 2500 lloje specish janë në rrezik zhdukjeje, qenie të rëndësishme të njerëzimit. Ne duhet të veprojmë në mënyrë të menjëhershme. Tani, për hir të të gjitha qenieve të gjalla, përfshirë edhe veten tonë. Çfarë mërzie, sa herë që shkoj për të bërë pazar vetëm kthehem me ngarkuar si një mushk. Si është e mundur kjo? Si është e mundur kjo? Nuk ja dal dot, janë shumë të rënda. Më duket sikur do rrëzohem. Sikur të kishte ardhur dikush për të më ndihmuar, kjo nuk do të kishte ndodhur. Apo jo, Mash, je edhe ti dakord me mua? Po, jam dakord. Pyes veten nëse ndonjëherë më kupton. Sa kopësht i bukur. Kur të shkoj në kafene do të më bërtasi me siguri. Kështu gjithsesi unë po vonohem edhe pak, apo jo? Po, ashtu. Majmuni vëzhgues, majmuni miau. Kanë bërë mirë që i kanë quajtur parqet e qetë. Unë do të qëndroja këtu gjatë gjithë jetës sime. Kjo erë ngrohtë, është shumë e këndshme. Sa e lezetshme që kam me të vërtet shumë e zonja. Kaq e vogël dhe kaq energjike, është e jashtëzakonshme. Mirëmëngjes, e kalosh një ditë të bukur. Më trembe. Përshëndetje, kam bërë një shfaqje të vogël dhe do doja shumë që ta shikoje. Je vërtet shumë e sjellshme, por më duhet që të iki. Jam gati për të filluar. Nuk kam kohë për të shpenzuar. Shfaqja ime duhet të filloj. Ja një hedhje nga unë si një ekuilibriste. Shiko si e bëj rrethin me top. Edhe tani rrotullimi i pjatave. Një argëtim i vogël me specialitetin tim. Vizatimi i barkut me pula. Je shumë argëtuese. As pak keq. Edhe tani nxjerrja e zjarrit. Të lumt, sa e zonja. Ndërsa tani një top që i vet mbi çadër dhe nuk bie kur. Wow, e pabesueshme. Ja dhe një numër akrobatik. Gruaja e qiles. Vazhdo kështu. Fantastike. Pra u argëtove? Të pëlqyen numrat e mi? Po, ishin me të vërtet shumë energjik. Ja ku i mora? Priti, nuk mund të ikësh kështu. Një monet. Çfarë? Të them të vërtetën, më zure pak papritur. Një monet. Artistja ju falenderon. Mirupafshim, ditën e mirë. Më lërë që të iki, jam shumë vonë, më lësho. Karamele. Të përratësh është numrat më të bukur të shfaqjes time. U tregova shumë e mirë dhe si shpërblim timën e karamele. Jepi tani, mos qaj, mos bëj kështu, të lutem. E po mirë, shfaqja vazhdon. Vëmendje, tani nga cilindri magjik do të nxjerr një peshkaqen. Ndim! Një peshkaqen! Duhet të ma thoje që edhe ti je një artiste. Ke nxjerrë veshët dhe bishtin e maces me një shpejtësi të jashtëzakonshme. Jam kurioze, më shpjego pak këtë truk. Sa e çuditshme, përse nuk ishe? Mjaft, u shota një. Hej, pa prit një minutë, veshët janë të ngrohtë, pra janë të vërtet.
qenë për sot. Shihni herën tjetër. Dëgjo, është një histori shumë e ndërlikuar. Është e rëndësishme që ti të mos ja tregosh njeriut. Isha mjaftueshëm e qartë? Mund të rije qetë? Ma premton? Është e pabesueshme! Unë më rikë të me vajzën nëse! Nuk me ta shikoni! Edhe unë dua të kem një bish si tëndit. Më pëlqen shumë, shumë! Të lutem thuaj po, të lutem! Dua të jem nxënësja jote dhe të mësoj si të transformohem në një mace si ti! Çfarë? Dhe po, faleminderit! Po, por unë nuk thash asgjë. Duhet ta kesh parë gabim. Jam gati të bëjmë nxënësja jote shembullore. Dua të bëjmë një mace si ti. Miau, miau. Mund të flas tani? Atëherë më thuaj, çfarë duhet të bëj tani? Do të hidhem në 3 metra lartësi apo të bëj saltro duke u hedhur nga një pemë në tjetrën? Po, në të vërtetë nuk e di se çfarë. Prit. Më vër në prov, më jep një detyrë. Po, të shohim. Atëherë, si fillim duhet të bësh një shëtitje rreth parku duke qëndruar mbi top. Në rregull? Është e thjeshtë fare. Je sigurt? Po, sigurisht. Do më duhet shumë pak kohë. Unë do t'ja dalja me zonja. U zhduk në horizont. Duhet të përfitoj. Pafshim. Pafshim, pafshim. Gish. Më dëgjon, Gish. Po, ja tek jam. Si po ecën përzierja një monstri me një qenie njerëzore? Ke të reja? Kam studiuar ndeshjet e prototipave dhe i kam përballur me eksperimente përfundimtare në tokë. Ka ende disa gjëra që duhen përmirësuar. Por, them se probleme do të zgjidhen në mënyrë më të mirë. Shumë mirë. Po, duhet të gjejmë patjetër një subjekt me kërkesat e dura për një përzierje. Do ta shohësh, armiqtë tan do të ndalojnë së na shqetësuari. Gjysma e të keqes. Tani më në fund mund të rije qetë. Hej, lule shtrydhe. Ç'keni? Po ti përse ke ardhur këtej? Sa mirë që të gjeta, po të kërkoja. Po përse? E po, ti nuk po vje dhe Rajani më tha të vje të kërkoja. Me të vërteta kërkoja i këtë? Po. Mrekulli, atëherë është shumë e qartë, nuk dua t'ju ofendoj, por Rajani e konsideron praninë time në kafene si të pasvendësueshme, prandaj duhet ta ketë kapur paniku kur unë nuk po vija. Jo, nuk ka të bëj. Ishte i sigurt që do të kishte zëngjume në ndonjë vend. Prandaj më tha të vija të kërkoja. Pa më thua diçka, mund ta di se ku ishe? E po, shkova në kopshtet publike, ishte kaq bukur, ndonja për t'u qetësuar pak të ndërkohë u argëtova shumë. Me çfarë u argëtove? Ishte një voglushe që bënte numra të ndryshme akrobacie dhe unë nuk po arrija dot ta hiqja qafe. Ajo donte që unë t'i jepja para. Mbase e di se kush është. Mos është një vajzë e vogël me flokë të verdhe dhe me një shprehje të inatosur në fytyrë? Çfarë? Po ti nga e një atë, mund të ma thuash? E po, nuk e njoh, po shiko atje. Ku? Te gjeta! Më gënjeve! Ti u talle me mua! Dua të di përse e bëre! Këtu duhet ndërhyrë në mënyrë të shpejtë. Shikoni atje lart, është një perime fluturuese. Ha? Do ta mbyllësh gojen? Mua më duket si një perime e thjesht. Fluturonte sepse dikush e hodhi lart atë. Këtë mbaj e ti, më duhet jam ba. Po ku po shkon? Ku po shkon? Eja këtu! Të thash eja këtu! Lutem hapini rrugën. Është një rast urgjent. Të shpëtuar! Kap në sajade! Mjaft më ndoqe. As që kam ndërmend! Ja ku të gjeta! Mjaft më ndoqe, mjaft. Përgjigja është jo! Ndalo! Gjora unë. Po ku e la Shamin? Mos ndoshta po kërkon këtë? Hej, ti si ja bëre që ma more atë? Forca e ja mere! Ma jep! Jo! Është e imja thash! Kape! Nga trestare, mjaft tani! Ma jep! Se kape dot! Ma jep thash! Kape! Edhe tani më trego se si ja bën që të dalin veshët edhe bishti. E përse duhet që ta bëj unë këtë? Unë as e di se kush je ti. Kush jam unë? Jam një vajzë e vogël që shkon në shkollën fillore. Nuk të besoj. Ti do që të mësosh një reng për të fituar më shumë para, apo jo? Kjo nuk është një sjellje një vajze të vogël që shkon në fillore. A do të ndalosh së më ndjekur i tani se po më bezdis?
më dalin veshët dhe bishti im prej maceje. Dhe dëgjoj mirë. Largohu dhe mos më ndiq më. Ha? Jo, prit! Nuk dua të dëgjoj. Për fajta asaj nga trestare së vogël humba shumë kohë. Po përse e fus vete në telashe kaq të mëdha? Të thash që të mos më ndjekësh më! A? Oh, sa herë duhet të ta? Erdha! Oh, më në fund erdhe. Më fal që të lash vetëm pak më parë. Nuk ka problem. Si e bëre me vajzën flok verdh të inatosur? E hoqa qafe ja dola mban? Nuk mund të kesh besim tek ty, Lyre shtrydhe. Si të shkojnë ndërmend ti thoje sekretin tënd një të panjohure. Je e papërgjegjshme. Bëra gjithçka për ta hequr qafe atë voglushe, por vazhdonte që të më lutej për t'i treguar trukun e veshëve dhe të bishtit të macës për ta përdorur për shfaqjen e saj. Dhe sipas teje, nuk është e çuditshme që një vajzë e vogël sillet në këtë mënyrë? Mendo pak. Po tani çfarë ke? Po mendoja diçka. Nuk ishte kjo ajo që kisha unë ndërmend, por për t'i dhënë fuqinë e vërtet një mostri më duhet një fuqi jetësore më e fortë. Por në mungesë të saj, po mbaj këtë këtu. Ç'kemi Lule shtrydhe? Si je? Çfarë paske sot? Më duke shumë e mërzitur. E po, ka ditë në të cilat ndihem shumë e mërzitur. Por mos krijoni ide të kota, nuk ka të bëjë fare me Markun. Dhe përse këto ditët e fundit jemi parë shumë pak, gjërat midis nesh janë shumë mirë. Nuk kemi pasur asnjë diskutim apo grindje. Por duhet të tregohem shumë e kujdesshme nëse ndonjëra ja vë syrin atij dhe përpiqet që të më marrë. Këtë nuk do ta duroja dot kurrë. Jo, nuk mund të shqetësohem edhe sot për këtë sepse unë ç'kemi Mark? A mund ta di se për çfarë po flisi? E kuptova. Mendon se je treguar shumë e rreth. Dhe ky mendim të trishton shumë, apo jo? Sipas meje, ti e di shumë mirë se çfarë duhet të bësh. Je një vajzë shumë e ndjeshme dhe sigurisht që do të kesh ndjenja të ngatruara. Ndihem kaq shumë në faj, Mark. Por mos ke frikë. Shko tek ajo dhe fliti hapur. Do ta shikosh që ka për të kuptuar. Gjithçka do të shkojë mirë, vogëlushe. Po përse duhet ta bënin sot orën e historisë? Nuk është e drejtë. Sa u vrava! Kam provuar gjithçka për asnjë rezultat. Por unë nuk dorëzohem lehtë, asnjëherë. Nuk do ta tregoj kurrë se si më dalin veshët dhe bishti im prej maceje. Ajo nuk donte të ma thoshte. Veshët e macës janë kaq të bukur. Pra, do të bëhesh një mace, kështu? Me të vërtet? Hej ti, kush je? Do ta dish se kush jam unë? Unë jam një... Pra je ëngjëll ti, ma të fytyrë të shëmtuar, mos më bëj të qesh, të lutem. Nuk po tregohesh fare e sjellshme dhe të mendosh se zbrita posaçërisht ngaret vetëm për të ndihmuar për të realizuar dëshirat e tua. E po mirë, faleminderit shumë, shoh që nuk paske nevojë për ndihmë. Largo! Në fakt nuk kam të bëj fare me ty. Në fakt unë nuk po iki, kam nevojë për ndihmën tënde. Ki besim tek unë, voglushe. Tani dëshirat e tua do të bëhen realitet. Kush e di se ku ka ikur? Ja ku është? Një alien! Ai është Gishi! Mos u afro, nuk janë punë të tua këto këtu. Transformohu shpejt! Në rregull, transformimi i Mjau Shtrydhes! Me të vërtet e përsosur forca e saj jetësore, është shumë e shëndritshme. Më e mira nga ato që kam parë. Çfarë
që ndërmon t'i bëj e kësaj vajze të pafajshme? Bëhu gati sepse tani do të kesh punë me mua. Ëngjëjt mbrojtës dhe kujdestar të tokës. Bëhuni gati. Është ajo vajza me veshët si mace. Me sa duket ti nuk mund të qëndrosh larg meje, apo jo, voglushe? Nuk është fare ashtu si s'mendon ti. Nuk më intereson, ti e di që është gjithnjë kënaqësi. Tani ma dorëzo voglushe. Harroje! Janë të pakët ata që kanë fuqinë jetësore për të transformuar në monstra. Dhe akoma më të pakët ata që kanë një fuqi të shndritshme. E kisha kuptuar që je një vajzë Ja, flash më shpërqendro. Nuk do t'ja mbathni! Është dikush atje. Më në fund erdhët. Më në fund erdhët vajza. Harku në veprim! Sa bukur! Më pëlqeu shumë! A mund ta bëjmë edhe një herë? Ha do të pushosh të lutem. Au vrat? Un po jam bërë cop. Mjaft, nuk bën gjë tjetër veç të angohesh. Ta shiko. Unë mblodhen të gjitha shoqet. E po mirë, me që nuk mund të përdor dot fuqit jetësore të voglushes, po përdor këtë që vodha dje. Bashkim! Oh, jo, çfarë kafshë është ajo? Është një hardhuc. Hardhucat më friksojnë shumë. Mjaft, eja ti futemi Në punës. rregull, kujdesu për voglushën. Në rregull. Brin, ku po i kanë? Vete kërkove, shiriti i zemrës. Zemra e Minës! Mjau Minë, këtu është shumë e rrezikshme. Jo, më lësho! Samba! Bëj kujdes! Samba ime! Dhe tani është koha e sambës së vërtet! Samba! Lëri të qeta! Çfarë ndodhi? Po nga doli ai shkëm. Po ku jam? A jam akoma gjallë? Pati, pa shikoj pak veshët e tu. Tani edhe unë kam vesh macje! Më në fund më dalën edhe mua! Ja dola! E shikon tani edhe unë kam vesh macje njësoj si ty! Ato nuk janë vesh maceje. Po, ata janë shumë ndryshe nga veshët e mi. Atëherë çfarë janë këto vesh? Nuk kam asnjë dyshim. Është elementi i 4. Mjau Padi. Transformimi i Mjau Padit! Me të vërtet shumë interesante. Një mace ka që të çuditshme nuk e kisha parë. Unë nuk jam një mace, jam një majmun tigresh! Për mua e njëjta gjë është. Forca Samba! Bëj shkrumbe hi! Samba! Jo, po i rikthehet sulmeve. Ndjej që po më lind një fuqi e madhe, vajza! Më lini të merrem unë këtë herë! Më kap po munde! Samba! Hej, jam këtu lart! Zilkat e Padit! Edhe tani sulmi! Energjia e lëvizjes së zilkave!
As pak keq. Këtë herë isha i sigurt që monstri do t'ju bënte pluhur, sa keq. E po mirë do t'jetë për një herë tjetër. Shpresoj jo shumë shpejt. U eliminua! Mash, a mund t'ja dërgosh forcën jetësore personit të cilit ja kanë marrë? Sigurisht, pa problem! Mere, kjo është e jotja! Dhe kështu Padi u bashkua skuadrës tonë dhe stafit të kafenes Mjau Mjau. Më pëlqen shumë uniforma, unë do të bëj maksimumin! Tani që jemi katër, Shikoni sa e mua zonja punët jam. duhet më paksohen. Mbaj ekuilibrin me top dhe në të njëjtën kohë rrotulloj dhe pjatat! Fola para kohe. A mund t'ju tregoj një numër tjetër?